Jeta private agjencia e Mirtezer diskutuar jashtëzakonisht shumë gjatë kësaj kohe në media e faqiroz. Raporti dhe ndarja me Beskallakun ka bërë buqi thandej, me aludime nga më të ndryshmet, megjithëse nuk ka munguar askundja ndaj njëri tjetrit, të cilët i kanë transmetuar përmes këmbëve. Sidoqoftë ata tashmë po vazhdojnë me jetën e tyre ndaras me aktivitetet e zakonshme në karrierë. Agjencia këtë periudhë ka vendosur që të bëjë pak pushime bashkë me dy fëmijët e saj, Aiken dhe Amen. Në fotografitë e reja që publikoi në Instagram ajo tha: "Nuk të duhet më gjë që të zhdukesh, diçka që tonë vitet është një destinacion." Së fundi Agjencia ka ndarë mendiksit e saj në Instagram një video me djalin, duke treguar se është çmendur pas tij. Nuk e prisa të marrosesha kështu pas tij, të dua sa fuqia e 100 djeve. Amen. Ka shuar Agjencia krahas fotos me dy birin. Pas ndarjes nga aktori me sa duket tashmë fëmijët, janë njerëzit më të rëndësishëm që ajo ka në jetë. Aktori dhe këngëtari Beskallaku së fundi u duk se thumba ish bashkëshorten e tij Agjencia Mirtezaj me projektin e tij më të ri muzikor. Nga mos mirënjohja unë ta ktheva shpinën. A do mbash me katin apo do bësh viktimën? Thotin disa nga strofat e këngës, ndërsa Besi tha se ky tekst është krijuar nga shpirti i tij. E teksta sytë e veshët e fansave janë shigjetuar nga Agjencia Mirtezaj duke pritur ndonjë reagim. Këngëtari ka postuar një video e qeshur shihet duke kënduar në makinën e saj, që me sa duket, Agjencia la të nënkuptoj që është shumë e qetë.